Një atentat me armëzjarri ka trunditur qytetin e Shkodrës pas ditën e së mërkurës duke regjistruar dy viktima dhe personat plagosur rënd. Ngjarja është regjistruar në zonën e Dobraçit, aty ku është qelluar me Bresheri Kalashnikovi drejt një automjeti tip BENZ në levizje, në të cilën ndodheshin shterasit Hamza Lici dhe Arlind Bushati, gjendja e të cilit paraqitet e rënd. Si pasojë të shtunave ka mbetur viktim Hamza Lici, I cili mësohet se është vëllai I Ibrahim Licit, I kërkuar nga drejtësia për vrasje. Automjeti që udhetonin Hamza Lici dhe Arlind Bushati dyshohet se ka humbur kontrollin dhe për pasoj ka përplasur një motociklet në të cilën udhëtonte shterasi Bashkim Basha dhe bashkëshortja e tij shterasia Flutura Basha, e cila ka ndëruar jetë si pasojë plagëve të marra. Në vend ngjarje kanë shkuar shërbime të shumta të policisë dhe forca kombëtare sigurisë, njësi e Shkodër, si dhe janë nisur në ndihmë edhe dy grupe të repartit special Renea. Nga ana tjetër është ngritur një grup I posaçëm hetimor dhe në drejtimin e prokurorisë vjojnë intensivisht hetimet për zbardhjen e rrethanave dhe sigurimin e provave, me qëllim dokumentimin ligjor të rastit, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Po në ndihmë të grupit hetimor është nisur edhe drejtori I departamentit të policisë kriminale me një grup specialistësh të drejtorisë për hetimin e krimeve të rënda. Ndërkohë shërbimet e policisë kanë rrethuar zonën dhe vjojnë kontrollet në teren edhe në ambiente të ndryshme, si dhe kanë ngritur pika kontrolli për të bërë të mundur kapjen e autorëve të kësaj ngjarje.